është festa tradicionale që tashmë po shkon vit pas viti, është panairi e mbëlsirave, prodhime bujqësore blektorale, i bletëricave, po bashkë me të bashkojnë dhe emigrantët që vinë në këtë periudhë apo janë në periudhën e largimit të tyre. Tashmë kjo është kthyer një traditë dhe ne të mos duam të mos e realizojmë më nuk na le njerëj. Dhe edhe ne po e shtojmë nga viti në vit, me qënë se Maliqi është qyteti sheqerit, atëhere kemi të drejtë që ne të meremi jo vetëm me atë që farë ka qënë dhe që nuk po e rinjallim nga e para, por në fund të fundit të sjellim ato prodhime tradicionale, ato produkte të cilat këta banorë, jo vetëm tashmet Maliqit, po të gjithë bashkisë madhe nga Moglica, derin po janë dinë si ti përpunojnë dhe si ti bëjnë. Në faktët, kur i pytë të gjithë fermerët, amelsinën e kanë bërë me atë sheqerin e fabrikës e tyre, të kombinatit të sheqerit, por kombinatit sa kanë në? Është e vërtet, ne po synojmë që aty të hapim linja të tjera, do këshim shumë qef të hapshë edhe sheqeri, po ende nuk mund të themi diçka të sigurt për këtë punë. Që do të thotë që këta duhet të prodhojnë ëmëlsirat me sheqer import? Që do të thotë që sheqeri, edhe pse s'është i kombinatit të sheqerit, jep ëmëlsi nga zemra e këtyre njerëzve.